Përshëndetje të dashur teleshikues të televizionit Repo, japim lajmet. Ministri i angazhuar për çështjen e diasporës në qeverinë e Maqedonisë, Edmond Ademi, gjatë vikendit vizitoi kurbeqarët e rajonit tonë në Itali. Ai mori pjesë edhe në konferencën Ekonomi Etike dhe Integrim në qytetin Pieve di Soligo. Ministri pa portofol në qeverinë e Maqedonisë i angazhuar në diasporën e Maqedonisë vizitoi shoqatat e kurbeqarëve, por edhe kurbeqarët në Itali. Ai takoi edhe përfaqësuesit e pushtetit vendor në qytetin Pieve di Soligo, ku bisedua në lidhje me angazhimin e kurbeqarëve në shoqërinë italiane. Në një deklaratë, ministri Ademi thekson se kurbeqarët nga rajoni i Rekës, Xhupës dhe Dibrës japin një kontribut të theksuar në ekonominë italiane. Ademi pastaj mori pjesë në konferencën Ekonomia Etika dhe Integrimi, i cili është një projekt i organizatës Teramia. Në kuadër të aktiviteteve të ministrit Ademi, i cili në Itali ishte së bashku me drejtorin e agjencionit për pronë të konfiskuar Faton Hasani, u realizua edhe një koncert me pjesëmarrje edhe të ansamblit të familjes Majovci nga Dibra. Në kuadër të muajit të luftës kundër kancerit, në GJ Fondacioni Florina Rusi Marku në Dibër organizoi një ligjëratë për gratë e rajonit. Fondacioni Florina Rusi Marku në Dibër nëpërmjet ordinancës jep një kontribut të madh në zbulimin e heshëm të kancerit në GJ. Të premte në kuadër të muajit kundër kancerit në GJ, ki fondacion organizoi ligjërata kushtuar nevojës së kontrollave të rregullta te gratë për mbrojtjen e shëndetit të tyre. Ligjërues ishte profesor i njohur në sferën e onkologjisë Nino Vasev. Organizatorët, respektivisht Kadrije Korumi Duka, thekson se Vasev ka folur në lidhje me nevojën të vizitave të rregullta nga ana e femrave për zbulimin eventual të heshëm të kancerit në gjinë. Pashtu në takim me gratë, ai ka theksuar se nga viti në vit ka një rritje të numrit të femrave të prekura nga ky kancer. Pas ligjëratës, gratët patë mundësi të pjesin rreth problemeve që kanë në lidhje me shenjat të para të kancerit në gji. Fondacioni Florina Rusi Marku, afro 2 dekada, pa pages, realizon kontrola dhe deri tani me sukses ka zbuluar rastet të kancerit në gji. Në këtë ambulancë të fondacionit, përveç grave nga Dibra, shërbime marrin edhe ngrat nga të gjithë komunat e vendit, por edhe nga Republika e Shqipërisë. Kryetari i komunës Mavrov Rostush, Medat Kurtoski, në takimin që u mbajt në Mavrov me rastin e ditës së mbrojtjes së traditave të grave dhe të gratë duhet të kenë më për shumë për krahi më të madhe në vendbanimet rurale. Duke marrë parasysh se komuna Mavrov Rostush është një komunë rurale në të cilën kampi 40 fshatra, nevojiten që gratë këtë kytyrë vendbanimeve të merre më së shumti me mbrojtjen e traditave. Në takimin që u mbajt në Mavrov me përkrahjen e ministrit të Buqësisë, Zbilltarisë dhe Ujrave, u theksua se mbrojtja e traditave në vendbanime fshatare duhet të jetë më e lartë. Në këtë drejtim, siç tha kryetari kësaj komune Medat Kurtoski, duhet një stimulim më i madh për gratë fshatare, të cilët me punën e tyre mund të japin një kontribut më të madh në aspektin ekonomik. Në këtë takim u prezantuan gatime nga bioprodhime si dhe punime artizanale të këtij rajoni. Në Qendrën për Kulturë në Dibër u mbajt edicioni i 8 i festivalit për fëmijë Bilbilat e Korabit. Çmimin e parë fitoi Erjon Ballanca, si dhe në kategorinë mbi moshën 13 vjet Josefina Jani. Festivali Bilbilat e Korabit të premte mbajti edicionin e 8. Në festival u prezantuan 21 këngë për fëmijë, të cilët u interpretuan nga fëmijët nga Maqedonia, Kosova dhe Shqipëria. Juria profesionale kryesuar nga Nazim Kaba, vendin e parë ia dha Erjon Ballancës, kurse në kategorinë mbi moshën 13 vjet Josefina Janit, të dy nga Dibra. Në këtë festival u ndanë edhe çmime për interpretim, paraqitje scenike si dhe debitant. Festivalin e përshëndeti drejtori i këtij festivali Zinçemi Mitinoski, i cili theksoi se edhe këtë vit Ministria e Kulturës nuk dau mjete të mjaftueshme. Prandaj, siç tha ai, festivali u ndihmua edhe nga të qendra për kulturë, banjat e Dibrës dhe komuna Dibër. Pritet që në edicionin e ardhshëm të këtij festivali për fëmijë të kushtohet më shumë vëmendje lobimit për përcaktimin e mjeteve nga ana e Ministrisë për Kulturë të Maqedonisë. Të shtunën në kuadër të xhiros së 11 Korabi Dibrës ishte Nikoqiri klubi i të Labonishtit. Ndeshja përfundoi me rezultat baraz 0-0.
Futbolistët e Korabit, edhe pse luajtën para publiku Dibra në gjiron e 11, fituan vetëm një pik. Ndeshja Korabi Labunishta përfundoi me rezultat 0-0. Pas kësaj ndeshje, Korabi ka vetëm 12 pik edhe mbeti në pozitën e 8 të tabelës. Në gjiron e 12, Korabi është mysafiri në Kërqov dhe do të ndeshet me ekipin e Vllazërimit. Në këtë gjiro arritën edhe këto rezultate. Ekipi i Strugës humbi në Strugë me ndeshje me Vllazërimin me rezultat 1-2. Golem Junior te Dex 0-0, Genç KS me Pelisteri po ashtu 0-0, kurse ekipi i Shkupit mundi Gostivari me rezultat 2-1. Shikues të respektuar, kjo ishte e tëra që këshim përgatitur për këtë edicioni informativ. Ju falimderoj për vëmendjen. Ju uroj shikim të këndshëm, bashkë miru pafshim.